Me kuptu. Federata tona të Shqipërisë të Kosovës. Ju kujtohet një kohë kur tek Federata e Kosovës nuk ban klamurin kombëtar me punë stadion. Ka pasur far bekim. Po. Klamurin kuqezë. Po, klamurin kuqezë ban më fut në stadion të Kosovës kur luan Kosova. Tani këtu shaja Shqipërinës. Unë e kuptoj sloganet që mbjellin urrejtje. Po. Të nxisin urrejtje. Që mund me shkaktu trazira. Po, Shqipërinë, si që ka bo gazetari, është identitet. Nësë në rejti nuk thire e shajni. Po, pse cilësuat provokim? Federata Shqiptare, duhet atjetë UEFA, me hekit fa sankcionimi. Kjo është fyrje për neve. Po. Mi andalu sot gazetarit, qytetarit, edhe kushdo kohët, me po që të shaj, e me sankcionu si ofendim, si fyrje, si diçka raciste, është me ta ofendu identitetin tonë kombëtar. Dhe këtu besoj po. Une, para se gjithë është Federata Kosovë dhe Shqipërisë, duhet me shkuatin e mjë të regu. Në fakt, këtu kanë ra, UEFA kanë ra në dojnë e një propagandë serbe, se Shqipërinja është Shqipëria madhe. Po. A vedin, se është thirje për një Shqipërit madhe, që në fakt nuk është ashtu. Aslamuri ju në komtar. Shqipërinja me të krenë e allataja kanë vesh bërë, që është gjithmonë hegemoniste. Mara ta kanë tregishtin. Çfarë thirrje ka bën? Si mund të bëhet? Tetësan kjo ajo e rastit që e pam të lojtarit. Të dakur. Çka ka bën kë? Kush gjë s'ka bën, ka bën Shqipërinë vet. Si është identiteti ynë. Nuk çka më shifet me Shqipërinë son. Çfarë rreti ka? Nuk ka është për shembull kroat që bën me ato urë. Edhe ka logjik me thasë është simbolizon ushtash. Ushtash. Për shembull i mirë thotë ai Shqipërinë bar. Ata kanë Shqipërinën e bërë. Po, qa, për në fundit e kanë stempla morë, ma. Me katër e sa që ko sloganin e qaktu hegemonist. Une nuk muj me kuptu një gjesë, për shumë, sigur gazetari ju në të kish fy me za, të kish sha, të kish provoku, ko në falogjika ti në fa kodi gazetaresi ose kodi etik, kodi etik, po për qita, kjo është, pa ma kjo është, që kjo që ka ndodhë, dhejtu si do në atje sportiv, është një pasi që ka gjatë dhe vite e kemi toleru dhe nuk i shkuat një UEFA me thonë zërni, nuk mundesh. Ka një fara një bise i kanë denu, ma spori lojtarët e Zvicrës që në me prejlë e Shqiptare. Po, dhe po, e më bravo, që ato... Këto e ka një alibi këta që u leqin. A fjo pëllimi keqë, që ato e pëllimi keqë, që asë Federata Kosovës, asë Shqipërisë me thonë këtalë. Tenë të shfaq identitetin e ty në komtarë. Po, di që e kam po gjakës dhe shaqit, ndonë në Rusia, po. I kanë denu. Po, për omarë kështu, për qka? Jemi... E që aty është këtë zana file asoj? As një thirë së shteja. Qka po me këtë Shqipërinë, me këtë thirë, ku? Ka njësë dikun e njësie paramilitare, mra pasaj, është në masakrë, është në kremë, është diqka, ku që s'ka aty? Thjeshtë është identiteti, jo, Shqipërinja jo, mra parë që këmë ta i klamurin prej stadionit është. Dhe asë nuk është jelle jo profesionale e gazetarit, ti është... Aja tje ka shohë Kosovën, kërë ka thonë njëmë shqiptarë, pik. Jo, nuk mund të barazohën simbolikat. Bili ata që kanë bëha tje, mirë thonë. Qyshko mundësi me u barazu simbolikat, është e keqë. Nga se ti paracet identitetin tanë komtarë, dhe më thonë e banë Shqipërinë, që edhe në qëtash përbaj, pra dhe më thonë më me cilësu si krimë. Po dhe? Si që mund është me si mund është, jo, nëse nga të nërëm, përbojnë, kjo është simbolika aflamurit e me dhe e bajnë, dhe këtonë si mund të mandalën është shumë marë për bazë, pjesa tjetër, jo, nuk ka mundësi me i barazu simbolika. Nuk ka mundësi me i barazu simbolika. Kjo se ti në studion, rrugë, ti edhe na lojtarët e tonë e bojnë çdo ditë kur festojnë golla në për Superliga tona, jo. Ajo është shumë normale. Jo, po unë në këtë pjesë, unë në këtë pjesë po shoh dhe standarde të dyfishta. Do të më dallu ku bota ajo. Po shoh dhe standarde të dyfishta. Për shkak se këto do të them unë, këto dënime nuk është antiserb. Me çfarë janë ajgore? Jo, këto dënime janë ajgore që kanë bërë me dalë të serbë në futboll. Nëse kanë dalu me momentin e kohë, ja kanë dalu futbollistët me shfaqje. Jo, edhe nuk është shfaqje. Këto nuk është shfaqjen më futbollistët tanë. Këto dënimet me shumë simbolike, këto dënimet me shumë simbolike. Janë edhe njëherë ma shumë fyse për neve. Këto janë dënime hajgare. Nuk ka mundësi ti me po standarte të fleta, edhe me i barazu simbolikat, një simbolik e cila masoj fshifet thirrja për vrasje, thirrja për fashizëm, gjenocide, gjithçka tjetër, me barazu me simbolikën e flamurit tonë kombëtar. Kjo është totalisht e...